Në qarshin e vjetër të Gjakovës, tash e 43 vite, i merr në ziri për kujdeset që tiktakët e këtyre orave të mos pushojnë asnjëherë. Këti zanotit të trashëguar nga familjarët, 68 vjeçari ia dedikoi pothuajse tër jetën e tij. Këtë zanot e kemi trashëgu duke falendëruar i fat të zirin me krejt familjen e vetë, kështu si në kanë prekra, në kanë dhonë, zanotin në kanë pagu mirë, se për ndryshës kishim ujtë. I marë dhe kësisoj ata e nashtë e babes, kjo është tradita familjare. Neziri mes emocionesh tregon për kohën e fëmijëris kur filloi të mësoj këtë zanat, i cili më pas do të bëj profesioni ti për shumë dekada. Me këtë zanatit kërë kem fillu, i kërë pas 13 vjetë e gjysh. Për ndryshë mi kanë dhonë disa orë zgjuh, si thojmë, na për mëngjes. Kemi atë në vitrin, 3 vjetë se këm pa dilin me syhiqë. Ka qenë oda, su kur kjo këtu që është terë mrena, kime ushtru aty, te sa ta bënë ujë, si me thonat orën. Atyre, ko fillu me orë dvoga, dhe punu me orë dorës, dhe tëtë tërvillin, omikronin, disa prej orëve tjera, dhe ko më hetë shumë për parë atyre. Me avancimin e teknologjisë, orave tradicionale dal nga dal po i ulej vlera. E për këtë, zejtarit nga Gjakova i vije shumë keq. Tutje, a i shton se interesimi nga të rinjt për të trashëguar këtë lloj zanati, si pas ti është krejt minimal. Orët kanë ra, po thujse. Modelet e reja dalin shumë shpeta, dhe për dëshira ta i blejnë dhe i marrin edhe në faqet telefonit të procesin, edhe i vje, kurse ndreqet kanë ra, dhe kur të murit po kanë ra, të orët cilat jenë kurdis, për 24 orësh që ka pas më kurdis, ora të ve falit këtu, që kjo, realiteti e folë të këto, që 50 vite e unë ndreqet këtë orë, edhe e kalion të shikim djallit vetë, këtë është gati u plakë edhe këtë djalli, të du mjallon djallit, edhe prapë janë reqione për shkak se e njofë ta. Do të thotë kjo është rara dhe kjo. Një orë shumë e bukër mekanike. 24 orësh që kur disë, kanë ra. Është dalë automatiku, o dalë edhe ora me batari, që është fenomenal. Përqiz, prej orës kfarës ka dalë ora meqme. Ora me është përdujnë dhe ose atëherë dhjetë. Neziri ka dhe një shqetësim të vetëm i cili e mundon shumë. A i ka frikë se për pak vite, zanati ti do të shuhet krejtësisht. Për kundër faktit që ky zanat është në shuarje, a i ndihet i lumtur që ka lënë gjurmë në profesionin për të cilin dha shumë nga vetja.